nderuar kryetare kuvendit, nderuar deputet, jam sot përpara jush me një tjetër material që na gëzon për t'ju prezantuar projektligjin për marrëveshjen ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Italisë në fushën e sigurimeve shoqërore, i cili ka si qëllim mbrojtjen shoqërore për shtetasit e dy vendeve, bazuar në përvojën ndërkombëtare të legjislacionit respektive në fuqi. Përmes saj, konfirmojmë njëherë vullnetin dhe angazhimin e qeverisë shqiptare dhe qeverisë italiane për thellimin e bashkëpunimit dhe çuarjen përpara të marrëdhënieve tona diplomatike. Italia mbetet një partner i rëndësishëm ekonomik dhe tregtar për Shqipërinë, duke ndarë gjithashtu një prioritet të përbashkët siç është kontributi për stabilitetin dhe prosperitetin e mëtejshëm të rajonit në kuadër të procesit të Berlinit dhe integrimit në Bashkimin Evropian. Ky projekt ligj që paraqesim sot shënon një garanci shtesë për qytetarët e dy vendeve tona. Marrëveshja garanton që asnjë qytetar nuk mbet asnjë ditë kontribute, pavarësisht prej vendit ku ka punuar, duke mundësuar plotësimin e kushteve ligjore për përfitimin e pensionit në dy vendet. Gjithashtu konsiston në ofrimin e përfitimeve në sigurime shoqërore dhe bazohet në parimin e trajtimit të barabartë punëtorëve në punësim, trajtimin me përfitime dhe të ardhurat. Objekti i kësaj marrëveshje janë përfitimet nga skema shqiptare e detyrueshme e sigurimeve shoqërore, të cilat përfshin sigurimin për pleqërinë, invaliditetin dhe pensionin familjar pas jetuesit, sigurimin për përfitimin nga smundjet dhe barelindjen, sigurimin e papunësisë. Përfitimet nga skema italiane e sigurimeve janë sigurimin e përgjithshëm detyrueshëm për pensionin e invaliditetit, të pleqërisë dhe atë familjar të punonjësve të punësuar. Trajtimin e posaçëm të punonjësve të vetë punësuar, si artizan, tregtar dhe fermer, dhe trajtimin e ndarë të këtij sigurimi të përgjithshëm të detyrueshëm. Sigurimin për përfitimin për smundjet, ku përfshihen dhe tuberkulozi dhe barelindja, sigurimin e papunësisë, skemat e posaçme zëvendësuese dhe të veçanta të sigurimit të krijuar për kategoritë të caktuara e punonjësish. Zbatimi i marrëveshjes nuk do të ketë një efekt financiar të menjëhershëm, pasi e drejta për përfitime nga skema sigurimi shoqëror të shtetasve shqiptar ju lind në një periudhë të dytë kur ata të kenë mbushur moshën për pension. Ndër parimet themelore të saj mund të përmendim totalizimin e periudhave, që nënkupton bashkimin e periudhave të kontributive për të përmbushur afatin prej 15 vitesh që duhet për të kualifikuar për të përfituar pension, për sa i përket palës son, pra që është minimumi i domosdoshëm për të përfituar nga pensioni. Eksportimi i përfitimeve, që nënkupton që çdo person ka të drejtë të rrejë përfitimin e siguruar kudo ku ai ndodhet. Ruajtjen e të drejtave të arritura parashikon që periudhat e sigurimit realizuara në një shtet të njëjtë dhe nga shteti tjetër me kusht që ato të mos mbivendosen. Përcaktimin e legjislacionit të zbatushëm parashikon zbatimin vetëm të legjislacionit të njërit shtet, pra për të qenë edhe më praktike për secilin aplikues. Trajtimin e barabartë që mundson shtetësve të kenë të njëjtat të drejta dhe detyrime lidhur me mbrojtjen shoqërore si vendasit. Për të pasur një ide mbi numrin e shtetasve italian për ata që janë aktualisht në Republikën e Shqipërisë me leje qëndrimi, numërohen rreth 4000 shtetas italian, 3953 për shifrën më të fundit që kemi nga Ministria e Brendshme në Republikën e Shqipërisë, të cilët janë përfitues të kësaj skeme. Ndërsa nga ana tjetër janë mbi 500000 shtetas shqiptar, të cilët jetojnë dhe punojnë në Itali, që pritet të përfitojnë nga kjo marrëveshje duke e prekur skemën qoftë edhe me një vit. Qeveria shqiptare mbetet e angazhuar në garantimin e mbrojtjes shoqërore të shtetasve të saj, kudo ku ata jetojnë dhe punojnë. Nga viti 2005 në vazhdim, siç e dim, kemi nënshkruar një sër marrëveshjesh me Turqinë, Belgjikën, Hungarinë, Luksemburgun, Çekinë, Maqedoninë e Veriut, Gjermaninë, Austrinë, Bullgarinë, marrëveshje e vjetër kjo, Kanadan, Rumaninë, Kosovën, me Konfederatën Zicerane dhe me Kroacinë. Presim hyrjen në fuqi të marrëveshjeve me Malinë e Zi dhe me Bullgarinë, marrëveshje ere, dhe marrëveshje në proces kemi me Poloninë dhe Serbinë, duke bërë të mundur që të përfitojnë shtetësit shqiptarë që jetojnë dhe punojnë jashtë territorit të vendit. Kanë shprehur dakordsi për marrëveshje vendet si Slovenia, Spanja, Danimarka, Moldavia dhe Emiratet Bashkuara Arabe dhe në proces të përparuar për marrje dakordsie për fillimin e negociatave jemi me Republikën e Francës. Në përfundim, më lejoni të shpreh angazhimin e plotë të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit për të rritur numrin e marrëveshjeve sidomos me vendet e Bashkimit Evropian dhe shtetet cilat punojnë dhe shtetet në cilat punojnë dhe kontribuojnë shumë shtetas shqiptar. Ju falenderoj. Faleminderit. Hapim diskutimet për projekt ligjin. Fjala për zonjën Rida Tabaku, përgatitet zonja Mimi Kodheli.
të nderuar koleg, qytetar, qytetar shqiptar që sot fatkeqësisht jeni larguar e prisni një pension dinjitos jashtë Shqipërisë, ndërkohë që treguesit